Tepelena është një qytez me mundësi të pakta zhvillimi. Nivellet e varfris janë mjaftë larta dhe punësimi gjenë probleme, sidomos nga mbyllja e mjaftë aktiviteteve. Kote fundit në qendër të qytetit ka filluar një investim që synon të nëzis këthimin e interesimit e gverat historike të qytetit. Korespondent një Raimond Kolla ishte në Tepelen dhe në adërgoj këtë kronik. Tepelena është një qytet i vogël në jug të Shqipëris, ku viteve të fundit mundësit e zhvillimit ekonomik kanë qenë të pakta. Emigracioni i lartë kryesisht në Greqi, fqinje mbyllja për reduktimin e aktiviteteve të bimëve mjekësore me të cilat shumë banor merreshin, por dhe vështirësitë e biznesit të vogël kanë rritur nivelet e varfërisë. Kryetari i Bashkisë së Pelenës, Tërmet Peçi, thotë se duhet mbështetje me programe të vogla për të nxitur zhvillimin dhe punësimin. Po do të thoshë që Tepelena është një qytet i varfër, relativisht i varfër. Ëm për shumë e shumë faktor. Por shpresojmë që në të ardhmen do të ketë ndryshime të dukshme. Kryetari i Bashkisë së Pelenës thotë se kohëve të, të fundit në qytet po kryen dy investime të rëndësishme në vlerën e rreth 1 milion dollarëve, të cilat synojnë fillimin e transformimit të situatës. Njëri nga investimet lidhet me krijimin e një sheshi këmbësorësh dhe ritajtimin e gjithë zonës për rreth Kalaca Ali Pashë të Pelenës. Kjo vlerë trashëgimisë kulturore shqiptare këto vite ka mbetur e pa edhe për shkak të mos kontrollit të ndërtimeve në zonën brenda dhe rreth saj. Punimet pritet të përfundojnë mesin e vitit ështëm, dhe e të ardhshëm dhe ka as ndryshimit të imazhit të qendrës së qytetit të zotit Peçi shërben dhe për punësimin e disa dhjetëra vetëve. Uh, ku ka investime, ka dhe punë. Aktualisht ne kemi në këto investime kemi punsuar rreth 30 deri në 40 familje. që do të thotë është një shpresë mirë ku të gjithë dimë që gjendja ekonomike edhe në çdo vend punësimi është dhe gjeja më shqetësuese do të thoshja. Dhe mendojmë që me marrjen e investimeve ne do të zgjidhim disi pjesën e punësimit. Investimet mund të nxjesin punësimin thotë kryetari i bashkisë së Tepelenës, sipas të synohet si që me kompanitë private të bashkpunohet për të hapur vende të reja pune. Qyteti i vogël mund të përfitojë nga nxitja e sektorit turistik pas jo vetëm kalaja, por dhe mjaft monumente kulturore dhe natyrore përreth mund të nxjesin turizmin kulturor dhe familjar. Atëherë ne dimë që kalaja e Tepelenës është një vlerë kulturore që kje jemi kanarë që e kemi, por nuk është vendor. ë Mendojmë që me marrimin e këtij projekti do të rritet numri i vizitorëve si brenda vendit dhe turizëm. Janina qyteti i fqinj i Greqisë tërheq mjaft turist me historitë e periudhës otomane dhe pashajit shqiptar për të cilin ende shkruajnë libra dhe prodhohet në vend të historisë dhe të legjendave më shumë turizëm. Për zërin e Amerikës nga Tepelena, Raymond Cole